Unë mendoj se deri më këtu arritëm të kuptojmë bërthamën e mos pajtimit të tauhidit me të shbihizmi. Ajo është. Se të shbihizmi e përshkruan Allahun me kuptim material, ndërsa tauhidi mohon të qenit e Zotit materje. Dhe këtu fillon ndarja e tauhidit nga të shbihu. Në qoftë se nuk e njeh Zotin si materje, kjo është ligji tauhidit. Dhe në qoftë se e pranon Zotin si materje, kjo është ligji të shbihizmit. Pastaj, mbasi e mohove se Zotin është materje, automatikisht mohon vetit materiale që i ka materja dhe nuk e njeh Zotin me ato veti. Dhe në anën tjetër, një mujxesim, një mushebi, ashtu si pranon të qenit e Zotit materje, ashtu pranon edhe vetit e materjes të ekzistojnë të Zotit. Mu për atë, nga ky ligj, pastaj dalen ligjet e tauhidit dhe ligjet e të shbihizmit, antropomorfizmit. Kush janë ligjet e tauhidit? Ligjet e tauhidit janë se Zoti, mbase është një dhe nuk i ngjan asgjë dhe as kërkujt, nuk është në natyrë, nuk gjendet në hapësirë, nuk gjendet në kohë, nuk ka anë qenia e tij dhe nuk ekziston në një anë të caktuar. Zoti nuk mund të ndahet. Zoti nuk mund të ketë peshë. Zoti nuk mund të ketë madhësi. Zoti nuk mund të ketë dimenzion. Zoti nuk mund të ketë kufi. Zoti nuk mundet që të ndahet në pjesë më të vogla dhe të ketë tërësi të caktuar. Nuk ka mbarim nihaje. Dhe këtu në fillimin e ligjit të shbihizmit, masi pranohet se Zoti është trup dhe ka veti materiale, do të thotë të shbihizmi ja lejon Zotit vendin, ja lejon anën, ja lejon dimensionin, ja lejon mbarimin, ja lejon pjestimin, copëzimin, ndarjen në elemente, ja lejon Zotit peshen, ja lejon Zotit vetit tjera të materës, ngjyrën, gëzimin, hidhërimin në kuptim të mërzis dhe fenomene tjera të cilat janë ligje të botës së gjallë materiale. Pra, ju tani mendoj se e kuptuat se çka është tauhidi dhe çka është të shbihizmi, apo çka është antropomorfizmi. Dhe me këtë, ne dalojmë nga të gjithë fraksionet mushebihe me këto ligje. Dhe këto ligje tani na bëjnë neve, kur vim të tekstet, në të cilat tekstet ndodhin kuptime që bien ndesh me këto të vërteta që i përmendëm, të cilat të vërteta ndalin nga vetë kuptimi dhe koncepti i tauhidit, atëherë ne ato tekste që mund të jenë hadithe apo ajete i përshtasim në kuptim të kësaj të vërtete ligjore të tauhidit. Ndërsa kur ndodhen përpara këtyre të dhënave tekstuale fraksionet mushebihiste dhe teqësimiste, ata i pranojnë ashtu si që janë, në kuptim gjuhësor, sepse nuk i pengon këta fraksione ti kuptojnë, ti besojnë dhe ti atrubojnë Zotit të gjitha ato veti materiale të cilat i japin kuptimet të jashtëve dhe gjuhësore të atyre teksteve. Pse nuk i pengon nga se këto që në fillim e kryin këtë punë duke i pranuar ligjet e materjes si ligjet e cilat funksionojnë te edhe te bota e Zotit. Unë këtu dua të ndalem pak për ta qartësuar tani këtë ndarjen mes tauhidit dhe të shbihizmit apo antropomorfizmit, dhe për ta bërë këtë do ta them atë që thon imamët pas kësaj që përmenda. Imamët thonë
se në këtë çështje, do thot në këtë ligje që i përmenda un tani, na kundërshtojnë neve mujxesimin. Të cilët mujxesimi thonë se Zoti është trup dhe mu për atë quhen mujxesime, nga si japin Zotit kuptim material, sepse gjism do të thot trup, edhe një herë, gjism do të thot trup. Fjala është për trup material. Dhe kur thonë këta njerëz se Allahu është gjism, Allahu gjismun, kjo do të thot se Allahu është trup, se Allahu është materje. Kështu duhet ta kuptoni këtë, që të kuptoni ndarën mes tauhidit dhe shësimizmit. Jo të jepni ndonjë kuptim kësaj fjalës gjism që ndonjë kuptim abstrakt që nuk e kuptojmë ne. Konkretisht pra, kur themi Allahu është gjism, do të thot Allahu është trup material. Dhe kur themi se Allahu nuk është gjism, do të thot Allahu nuk është trup material. Këtu duhet më njëherë të koncentroni vëmendjen tuaj dhe logjikën tuaj për të mund të kuptoni ndarjen ose dallimin mes tauhidit dhe të shbihizmit.